ekskluzivno, samo na BHT1, u emisiji Intervju 20. Vučić kaže da će doći sa Vulinom na Kosovo. Kosovska vlada kaže Vučić može da dođe u vjersku posjetu, a Vulin će biti uhapšen ako dođe. Ndërsa sa përket çështjes së Vulinit, ne gjithmonë kemi qenë që ai që dëshiron ta vizitoj Kosovën duhet të jetë si njeri, duhet të vjen si njeri civilizuar, si njeri që të cilën për përshmëri me kushtet standarde dhe mesajet me të mira afruse, mirëkuptuse dhe pajtuse dhe jo me uniform paramilitare. Premijer Srbije Dačić je najavio također vjersku posjetu, otišao u Gračanicu, vlada mu je to dakle, iz Prištine dozvolila i vi osobno, a onda je tamo držao politički govor. Nas në rëthonë nuk jam në favor që vizitat të tyre të kesh përdojnë nga skush në kuptimi politik apo të përqarje se komunitetit sërb në Kosovë. Ako to ne bude, gospodine Tači, ni vjerska, ni humanitarna posjeta, nego bude baš u svrhu izbora na Kosovu, kako ćete reagirati? Da li ćete uhapsiti Vulina? Ai ka pretendu me hynë Kosovë si paramilitar dhe natyrisht se diçka e tillë nuk të lejohet. Nëse hyn ilegalisht si paramilitar, unë siguroj që do të arrestohet, do të bëhet ballë me drejtësi. Nëse hyni si zyrtar, atëherë natyrisht se ne do të respektojmë marrëveshjet. Budite uz BHT1 tačno u 20 sati.